Një paladhë djetë katësh në lagjë nëmër 13 të dursit është sekwestruar me vendim të gjukatës qytetit bregjetarë për nërtim të palishëm dhe falsifikim dokumentashë. Nësot se gjukata rreth e gjysër durës ka vendosë se kojestrë preventive mi pasurin objekt në nënkate, mi tokë dhe një katë në tokë në plajgjën e durësit. Bëhet e ditur se vendimi gjukatas është marrë në në argumentimi se subjekti Branka Construction Shpk dëshot për veprën penalit në rëtimit palishëm, kërur me qëllin fitimi dhe falsifikimi të dokumentave të parashikuara nga nënën 109, fraksiona 3 dhe 186 të kodit penal. Gjykata e Durrësit ka njoftuar se ka vendosur sekuestrën në pronën e Durrës, e cila ishte ndërtuar në kundërshtim me ligjin. Gjukata e qytetit bregdetar ka vërtetuar se për nërtimin e pronës është marrë leje për nën kata dhe njënë në tokë, por firma nërtimi dhe Luizni kanë bërë procedura për nërtuar dhe të kate dhe një tjetër në tokë, për këto gjukata ka sekostruar pronën si dhe ka njësë gjukimin për firma nërtuse që akuzohet për konsumin e vepres penale nërtimi palishem e kryrë me qëllin fitimi si dhe falsifikim të dokumentave.